Falenderimet dhe lavdrimet pa dyshim i takojnë fuqisë absolute Allahu Gjelleshanuhu, vetëm prej tij falje dhe ndihmë kërkojmë. Paqet, selamet qofshin mbi të dërguarin Muhammedin a.s., mbi familjen e tij, mbi shokët e tij dhe mbi gjithë ata që e kanë ndjekin dhe do ta ndjekin rrugën e tij deri në ditën e fundit, ditën e gjykimit. Ne sonte jemi këtu në xhamin Xhedidi Sabek me ftesë të muftinisë së Shkupit. Fillimisht jemi falënderues për aktivitetet e tyre që gjenden pranë besimtarëve të këtij qytetit, pranë besimtarëve, njerëzve që janë në ombrellën e besimit, që janë në ombrellën e fjalës së dëshmisë që nuk ka zot tjetër përveç Allahut dhe se Muhamedi a.s. është rob dhe i dërguar i tij. Na padyshim çdo punë që e bëjmë për të mirën e njerëzve, për të mirën e shoqërisë. Andaj jam falënderues këtyre muftinisë së Shkupit, pikërisht edhe xhamin që e kanë zgjedhë që të jem te xhamia e Hoxhës së Riyadit. Allahu inshallah i shpërbleft për nderin dhe respektin. Ajo që duhet flas sot ka të bëjë me atë se besimtarët, si temë që e kemi përzgjedh, janë të dallueshëm. Besimtarët dallojnë, besimtarët janë autentik. Dhe këtë duhet ta filloj me një hadith që transmeton Wahb ibn Munabbih, dhe thot se një ditë prej ditëve Musa a.s. përderisa ecte në rrugë e sheh një njeri duke e lutur Zotin, dhe aq thellë e lutte Zotin, sa që Musa a.s. thot është prejk. E ka ndjej në thellësinë e tij duan që e bën ai njeri. Dhe Musa a.s. bën dua, i drejtohet Allahu Gjelleshanuhu dhe i thot: O Zot, pranoje duan e këtij besimtarit, pranoje duan e këtij nevojtarit, sepse aq thellë është lutë sa unë ndjej dhe mshëri për ta. Atëherë Allahu Gjelleshanuhu i drejtohet Musait a.s. dhe i thot: O Musa, sikur edhe të raskapitej, aq shumë të lodhej duke më lutur mu, unë nuk do t'ja pranoj dua, sepse ky duhet ta dije hakun tim ndaj tij. Nga kjo nënkuptojmë na që na duhet ta dim hakun e Zotit ndaj neve, dhe jo vetëm kur na kena nevojë të kthehemi ka Zoti, po ne vazhdimisht do t'jemi në rrugën e Zotit dhe na kur t'kena dert, të kthehemi te Zoti dhe Zoti t'i pranojë duat tona. Na, në ditët që gjindemi, jemi në 3 muaj të bekuar. Në muajin Rexhep, në muajin Shaban dhe inshallah do ta presim edhe muajin Ramazanit. Muaji Shaban është muaj i dalluar. Ka net mëdha, është i rëndësishëm për besimtarët, po një gjë, një fakt e bën teje të rëndësishëm muajin Shaban, ndryshimi i kiblës. Ndryshimi i kiblës është pikë kthese për besimtarët, për musliman. Dhe pikërisht këto besimtarët fillojnë të dallohen. Sepse në momentet që Allahu Gjelleshanuhu zbrit ajetin kuranor, fawalli wajhaka shatr al-masjid al-haram, që t'i kthejnë fytyrat besimtarët nga Mesjidul Harami, wa haythu ma kuntum, dhe kudo që t'janë. Nga do që t'janë, në moment që dëgjohet, ata fillojnë t'i kthejnë fytyrat kaqabja. Njerëzit që nuk ishin në Islam, ata që nuk besonin, banorët e Medinës, banorët e Mekkës dhe gjithë arabët, që vetëm ju kishte shkuar thirrja e Muhamedit a.s., thirrja e Islamit. Ata kur e shihnin që muslimant u kthenin ka Jerusalemi, ka Mesjidul Aqsa, e shihnin si një pikë neutrale dhe e shihnin si thirrje gjithë profetëve tjerë që kanë qenë para Muhamedit a.s. Dhe me thonë një pikë e përbashkët. Në moment që Allahu e zbret këtë ajet kuranor, fillojnë muslimanët të dallohen. Dhe këtu Zoti na bëri me njëherë për të dallu nga ata që besojnë, nga ata që nuk besojnë, ata që besojnë.
U tregu dallimi dhe u tregua ajo që besimtarët janë autentik, janë original, janë të vërtet, janë të bindur nga ajo që thret Zoti. Do me thonë, muajin Shaban, vitin e 2 Hijri, është ndryshimi i kiblës. Tash, ne jemi 14 shekuj pas, 14 e gjys shekuj. Çka duhet ndryshojmë na? A duhet ndryshojmë kiblën e mendimeve, kiblën e gjendjeve tona në shoqëri? Sepse tash na e ndjejmë nevojën për të pasur se çka na duhet ndryshojmë tash. Dhe ku duhet dallohen besimtarët? Allahu këtë na e ka sqaruar në Kur'an. Qad aflaha al-mu'minun. Vetëm se kanë shpëtuar besimtarët. Allahu xhalla shanuhu më së miri thot: "E fanaj'alu al-muslimina kal-mujrimin", a menduat ne që do t'i bëjmë muslimanët besimtarët si kriminal? Do me thonë, Zoti na dalloj neve. Na nuk jemi si gjithë tjerët. Na dallojmë. Në çka dallojmë? Ne fillimisht dallojmë në sprova. Ne kur goditemi me sprova, dimi t'jemi durueshëm, dimi t'jemi sakrifikues, dimi t'jemi të bindur dhe mos të hidhrohemi me atë si çka na godet. Se njerëzit që din të jenë të durueshëm, historia islame do t'i shkruaj me shkronja të arta dhe emrat e tyre gjenerat pas gjenerate do të përcjellën pas. Njëri ndër sahab, njerëz më të dashur pejgamberit alayhis salam, Bilal radiallahu anhu, simboli i durimit, prej njerëzve të parë që e pranoi Islamin. Atë shumë u torturua përderisa ishte rob, sa që njerëzit e shihnin dopt dhe mendonin se do të dorëzohej. Pa i vazhdimisht e thënë të një fjalë, ehadun ehad. I vetëm është Zoti, është një. Sa që ajo fjalë, ai iman, ajo qëndrueshmëria, ai durim, ai besim i Bilalit, sot e përmendim emrin e tij. Ne e dim realitetin e asaj nëse në çka na duhet mu dallu. Ne dallohemi edhe sipas veshjes. Ne dallohemi në familje, ne dallohemi në shoqëri, ne dallohemi në shtëpitë tona. Nëse kthehemi tek fakti i asajna se ne si besimtar, a i vrejmë njerëzit që janë besimtar në rrugë përderisa na i shohim ata? Pa dyshim që pa. Na e kena një kod të veshjes. Edhe kur është nxehtë, e dim se sa na lejohet minimumi për të vesh, po edhe kur është ftoft, e dim sa mund të veshemi. Ne jemi prej atyre që kemi turp, ne jena prej atyre që dallohemi edhe kur hecim, na jena prej atyre që edhe në shtëpi tona dim t'i kemi të rregullume. Që pastërtia e shtëpive të besimtarve vrejhet prej në borë. Na dallohemi edhe me familje, pika më e rëndësishme e asaj që du ta thamë. Familjet e besimtarve janë familje të ekuilibrume. Familjet e besimtarve janë familje të dallume. Familjet e besimtarve gjitha kanë trung të familjes. Ne besimtarët e njohim trungun e familjes. Ne besimtarët njohim lidhjet farefisnore. Ne besimtarët njohim lidhjet miqësore. Ne besimtarët njohim lidhjet nga gjaku. Dhe kjo na ban ndryshe neve prej atyre që nuk besojnë. Dhe Allahu xhalleshanuhu jo rastisht në Kur'anin famëlart e emëroi një kaptin të veçantë me emrin familja e Imranit. Allahu xhalleshanuhu e përmendi në Kur'an familjen e Ibrahimit alayhis salam. Allahu xhalleshanuhu e përmendi në Kur'an familjen e Davudit alayhis salam. Sepse baza e njerëzimit është familja. Zoti këtë na e bani qartë neve. Ne e kena për obligim ta dim këtë. Se Zoti krijoi Ademin alayhis salam, krijoi edhe Havën.
dhe filloi këtu ta kuptojnë njerëzit, ta kuptojnë ata që do të vinë pas, se në familje kjo është e rëndësishme. Ata që mos shumë të mundohen sot të sulmojnë Islamin, ata që sot mundohen të sulmojnë familjen, ata mundohen të sulmojnë gjenezën e njerijut, mundohen të sulmojnë bazën e asajna çka njerijun e ban njeri. Ne, si besimtar, nëse fillojmë të mendojmë për Ibrahimin a.s. Pejgamberi Allahut i dalluar me epitetin Halilullah, dosp i Zotit, mik i Zotit. Sa i rëndësishëm tash është trungu, edhe ajo që është këshilla ime për juve. Ibrahimi a.s. pejgamberi Allahut. Isaku a.s. djali Ibrahimit a.s. pejgamberi Allahut. Ismaili a.s. djali Ibrahimit a.s. pejgamberi Allahut. Kur e tham këtë, i dërguar i Zotit pejgamberi Allahut, do me thonë ka qenë një njeri që është mundu të japë shoqërisë të mirën, ta nxjerrë nga errësira në dritë. Dhe një trung i familjes së Ibrahimit a.s. vije deri te pejgamberi i fundit Muhamedi a.s. E shohim që prej te Ibrahimi a.s., Ismaili a.s., nga kjo radhitje, nga kjo gjenez vije Muhamedi a.s. Te Isaku a.s., i biri i Ibrahimit a.s., djal e kishte Jakubin a.s. Edhe një pejgamber tjetër, Jakubi a.s., Jusufin a.s., edhe një pejgamber tjetër, e nga kjo gjenez Musaj a.s., Haruni a.s., Davudi a.s., Sulejmani a.s., Isai a.s. Nga këtë trungu i familjes. Do me thonë për neve besimtarëve është e rëndësishme ta dim trungun e familjes. Dhe në trungun e familjes duke e marrë prej në krye të poshtë. Ashtu si që shkon radhitja. Ta kena parasysh faktin se çdo gjenerat pas gjenerate, brez pas brezi, të krijojmë njerëz që do t'jenë të vyeshëm, të dobishëm për shoqëri. Sepse çdo gjallë që na sot e bëjmë për të ardhme dhe e bëjmë për të mirën e shoqërisë. Kur ta respektojsh gjenezën e familjes, do me thonë ta respektojsh edhe ajo që është e kalume, po edhe ajo që është e ardhshme. Sepse në momentin që do të mundohemi për ta ruajtur këtë, ne e shohim që do ta kemi një të ardhme të sigurt dhe do të përgatiten gjeneratat pas me vetmin qëllim në dobi të shoqërisë. Ndryshim në mendjet tona. Ashtu si Allahu në vitin e 2 të Hijrit i ndryshoi kiblet, ne të fillojmë të ruajmë ekuilibrin e familjeve tona, të fillojmë të ruajmë këto, ajo që ka qenë e dallume për gjatë gjithë historisë të besimtarë, ne jemi prej atyre që do ta mbrojmë këtë dhe në të ardhmen përgatitemi edhe më mirë për këtë. Tash vihet ajo të ardhmja, që për të dallu. Në historinë islame, gjithmonë fëmijët, gjithmonë e ardhmja ka qenë e rëndësishme, sepse njerëzit që kanë lënë gjurmë janë mësuar prej fëmijë. Nëse sot pika jonë më e rëndësishme, çështja e Jerusalemit, çështja e Kutsit, është pikë nderi, pikë namusi për neve, në kohën e Salahuddin Ejubit, si fëmijë, është përgatitur ai për këtë punë. Do me thonë, pi fëmijë, vazhdimisht është edukuar për një qëllim të caktuar. Ku duhet me mriki? Pi fëmijë, ta marrësh, ta edukojsh, ta trajnosh, t'ja japsh një drejtim duhur, ku do me mri. Sultan Mehmet Fatihu, emri i tij në histori dhe në historinë islame. Edhe ky pi fëmijë vazhdimisht është përgatitur, saqë për çdo ditë e ka pas detyrë, e ka pas obligim ta përsëritë hadithin e Muhamedit alayhis salam,
që thot sa komandant dhe sa ushtri e mirë, është ajo ushtri dhe ai komandant që do ta çlirojnë Konstantinopol. Për çdo ditë, deri në momentin që bie Konstantinopol. Domethënë është përgatitur të ardhmen. Është e rëndësishme kjo, sepse nëse ne duhet dallohemi edhe me atë se çka edukojmë të ardhmen. Për çështjet të arsimit, për çështjet të edukatës, tërbijës, gjërave tjera që janë të rëndësishme, gjërave të jetës përditshme. Besimtarët pastaj janë dalluar edhe me shoqëri. Shoqëri e bëjnë njerëzit, por rregullat e shoqërisë i vendos krijuesi i njerëzimit. Dhe shoqëria është një ndër çështjet më delikate, sidomos ditëve të sodit. Po ka qenë e rëndësishme për gjatë gjithë kohës. Para, po do të jetë e rëndësishme edhe pas. Sa që pejgamberi alayhis salam thot, njeriu është në fenë e shokut të tij. Është e rëndësishme për neve. Njeriu ka karakter të fortë kur ai vetë e zgjedh shoqërinë. Dhe shoqërinë që e ka nuk i është imponu nga jeta e përditshme ku ai jeton, vepron dhe vazhdimisht është me gjërat që e rrethojnë. Nuk ja ka imponu shoqërinë rruga, nuk ja ka imponu shoqërinë puna, nuk ja ka imponu shoqërinë gjanat që atë e rrethojnë. Ai njeri i cili vetë i zgjedh shokët, ai njeri është njeri me karakter të fortë. Sepse unë e zgjedhi atë që e du, unë e zgjedhi atë që është i mirë, unë e zgjedhi atë që është i dobishëm edhe për mu. Imam Gazaliu thot kështu, thot në ditën e gjykimit, nëse dy vëllezër, dy besimtarë, kanë qenë për gjatë gjithë kohës shoqëruar me njëri tjetrin në jetën e kësaj botës. Dhe thot, njëri ndaj tjetrit do t'jenë në grada të ndryshme në botën e ahiretit. Thot, ata që u deshtën për hir të Zotit do të kenë beneficionin për ta marrë pranë vetes edhe tjetri. Pejgamberi alayhis salam tregon një hadith, thot në ditën e gjykimit, thot do të jetë një podium me drita ku çdo gjë do të jese mpah. Thot gjithë njerëzit kur do ta shohin atë, do ta kenë zili se kush do t'jenë ati. Do ta kenë zili edhe pejgambert e Allahut, sa që gjithë do të mendojnë se ajo është e përgatitur për pejgambert e Allahut. Atëherë do t'ju thuhet që ajo është e përgatitur për dy njerëz, për dy shokë që janë dashur vetëm për hir të Allahut xhaleshanu. Me zgjedh shokët është e rëndësishme, sepse ne e shohim kanë zgjedhur pejgamberi alayhis salam. Ai kena guximin na të zgjedh na shokët. Dalsh para masës, ta zgjedhë shoki. Para njerëzve, ta zgjedhë shoki. Pejgamberi alayhis salam para gjithëve i pa bashk Ebu Bekrin me Omerin radiallahu anhu dhe shkoi i kapi mbi supe. Me dorën e djathtë Ebu Bekrin, me dorën e majt Omerin radiallahu anhu. Dhe ju tha, ne kështu së bashku do t'jemi edhe në ditën e gjykimit. Kanë zgjedhë Ebu Bekrin, Omeri, njerëz më të mirë, pas pejgamberit alayhis salam, të sinqert, të butë, i drejt, Omeri radiallahu anhu. Këto i zgjedhë pejgamberi alayhis salam, ndërsa ne sot kanë zgjedhë. Historia na i ka mësu këto gjëra neve. Na duhet të marrim mësim për të ndryshuar. Nëse në vitin e 2 Hijri është ndryshu kibla, ne i sot nëse e kena një shoqëri të gabume, nëse e kena një shoqëri që nuk na thret në hajër, nuk na thret në dobi, nuk na thret në të mirën e shoqërisë, ne i sot duhet ndryshojmë, se pikrisht jemi në muajin Shaban, në muajin e ndryshimit.
shembulli i keq i shoqërisë sot na rrethon ka mos ka jemi na. Ka do që të kthehemi, shohim shembuj të këqij. Po edhe në kohën e pejgamberit a.s. ka pas kësi shembuj. Sa që Ukbe ibn Rebija, për gjatë një periudhe që ishte në Mekke, ai vazhdimisht ka qenë në Mekke, po këtë periudhe cekin për arsye se Ebu Gjehli nuk ka qenë Mekke në kohën kur ka ndodhur ky rast. Ka qenë për tregtim tokat e Shamit. Dhe thot Ukbe ibn Rebija, atë shumë është preg nga fjalët e Muhamedit a.s., thirrja e Muhamedit a.s., sa që ka fillu të mendoje të pranoje Islamin. Dhe në ato momente kur fillon të luhatët nga e kota, nga e pavërteta drejt vërtetës, me rrugën për të shku për ta qartësu këtë mesele. Dhe duke shku për ta taku Muhamedin a.s., Ebu Gjehli kthehet. Edhe e sheh Ukbe ibn Rebija. I thot, ka po shkon. Thot, kam fillu të mendoj mirë për Muhamedin a.s. Kam fillu të mendoj mirë për Islamin. Thot, du të shkoj të Muhamedi, të kuptoj të vërtetën, dhe nëse është e vërteta ajo që e thot ai, kam për ta besu. Atëherë, Ebu Gjehli e dini se çfarë i thot? Në emër të shoqërisë. Thot, nëse nuk shkon te Muhamedi a.s. ta pështish, thot, harroje shoqëri. Nuk ki shok mu. Që kaq? I kam mjaftu kjo. Thot, nëse nuk shkon për ta bon këtë, s'm ki mo shok. Ukbe ibn Rebija e zgjedh shoqërinë e vjetër, e zgjedh shoqërinë e gabume, dhe shkon te pejgamberi a.s. për ta fyj. E fyjen pejgamberin a.s., e ofendon pejgamberin a.s. Kthehet, bëhet një ndër armiqt më të mëdhej të Muhamedit a.s. dhe vdes si i tillë. Patëm edhe shembullin e mirë të asajna se çka është shoqëri e mirë. Se kanë duhet ta zgjedhim na. E kemi edhe shembullin e keq. Përderisa ne do të jemi në dobi të shoqërisë, do të fillojmë nga gjërat, nga detajet më të vogla që ne nuk ju kushtojmë rëndësi, nga veshjet tona, nga ajo se si dukemi, nga vendi ku jetojmë, nga shtëpit, nga oborët tona, nga veturat që na i vozisim, tek pastërtia, nga namazi, nga farzet që na i kri, se besimtar dallohen edhe nëpërmjet farzeve. Do të fillojmë nga këto. Do të fillojmë për të mendu familjen, për të qëndru besnik ekuilibrit të familjes. Do të fillojmë të mendojmë për shoqëri të mirë. Do të fillojmë të mendojmë për shoqëri të hajrit. Duke mos pasur as pak frikë për të ndryshu në jetën tonë njerëzit që sjellin gjëra negative. Duke u mundu për t'i largu nga jetët tona njerëzit që nuk na çojnë aty ku duhet. Duke u mundu për t'i largu njerëzit që nuk na çojnë aty ku është Zoti i kënaqur. E ne e lutim Allahun xhalleshanuhu që muaj Shaban, muaj ndryshimit, ndryshoje zemrat, kthjelle zemrat tona, kthjelle mendjet tona. E lutim Zotin që gjithë ibadetet që i bëjmë për gjatë këtive muajve të bekuar, inshallah Zoti na e mundson edhe muajin e Ramazanit, Allahut na i pranoje duat tona, Allahut na falet, na mëshirojet, na bëje prej banorëve të xhenetit dhe të na ruaj nga zjarmi i xhenemit. Allah ju rujt, Allah i razi koft. Selamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh.